jon e dytë, le ta konsideroj, se dje erdhëm shumë shpejt, që gjatë po shkojmë ditën e parë. Ti është më diku hajmë mëngjesin, mëngjesi është bufet. Por bufet që ti nuk merr dot vet, por ta shërbejn personeli aty, normalisht për shkak të rregullave të Covidit. Fillimisht kur pash tash, wow. Këtu sikur janë të gjithë me forma ulonën, sepse gjithçka tek Zuri Hotel është shumë healthy. Mëngjesi im ishte banana cake me Rachel Manafere, një biskot me si quhet më, gjalp i Hiriku dhe një lëng shakqiu preferuari im, gjithashtu edhe një morenga si me smoothie për pak energji ose kemi nevojë, do të thënë. Pra gjithmonë e kanë konceptin shumë healthy dhe ekologjik, po ashtu nuk përdorin plastik, ruajnë shumë mjedisin, natyrën, gjë që mua ka pëlqyer shumë. Dolëm në plazh, po ka nisur një shi i ezhshëm. Tropikal. Që zjatë që dikët e 5 minuta, koha shumë të prapë edhe kështu. Dhe ka. Ja një riu që. Nuk e dyra të të shi. Hello! Nua të futem të lajmë, të shiun. Dhe ja, pas diku 20 minutës, djeli doli sërisht, a që ishte shiu. Një ndër gjëra që më pëlqen më shumë kur bëj ushtrime të tilla në këto vende egzotike, si ku kam qenë në Republikë Dominikane, ashtu dhe në Kuba, tani këtu në Zanzibar, janë këto koktejlet fantastike me frutat e mia të preferuara, që janë mango, ananas, ara kokosi. Po shu, nuk është keshë të rizit tita në kotë, shtrije në djelë, vetëm të rizitë. Është një ndjesi që unë nuk para një, duke që në se kuaj se nuk rri asë një herë. Jam gjatë gjithë kohës në lëvizje, në punë, edhe kur jam e pushime në përgjithësi, jam me vrapë edhe këto të ditë që kanë qënë këshu të jeshtë relaxë, shumë qënë. Let me introduce you to my friends. This is Suleiman. Yeah. He is the greatest of them all. Exactly. Great guy. Yeah. We have learned a lot about Zanzibar from him. So you are saying that this area is called? This is the Forozane. Forozane. Yeah. Yeah. Or as a name we can call it the night market. Why? Why? Because this is a special. This is a special area for during the night. Mm-hmm. Many people come in here during the night to get in the dinner. Ah. All this area during the night will have a food, protein food, different kind of food, like pizza, curry, masala, everything. Yeah, so I'm in India. So, kjo zona këtu është në darkë, bëhet plot në restorante me njerëz edhe ka ushqime të ndryshme dhe njerëz që mbledhen dhe bëhet shumë bukur. Nowadays, this island is the very famous like a prison island, because Zanzibar used to colonize by the different people. So the first people who come Zanzibar from outside, it were the Persian people from Iran. So Persian people, they come Zanzibar around the 16th century, and when they come here and saw the land with the black people. And say, oh, this is Zanzibar. So Zanz means the land, bar is the black people. So Persian, when they found this, and then Persian decided to come here for the business, because Persian people were the first people who brought spices. So and then
Dance after one century, local people went in Oman to tell Oman people they need help to kick Portuguese away. So when Oman come here, they kick Portuguese away, and then Oman left Zanzibar and do same shit, but still continue to make a slave trade. Okay. Until to 1873, 6th of June, Zanzibar official slave market is stopped by the British. We call it Prison Island because during colonize, the slave dealer decided to build a prison on this island, the place we used to keep at the slavery in this place here, because it used to have a prison. But in 1873, when Zanzibar stopped a slave market, this place here used for the quarantine, because I told you, the slave of Zanzibar used to come from all East African Central. So after slave trade stopped here, and all slave left here, because nobody know where he's coming from. So that's why I decided to send them here for the yellow fever. So nowadays, this island also is the very famous for the giant turtles island. So this is the oldest one. This is the island. The one which I explained to you. About 96 years old. 96. And that is also written. And the biggest one, this one? Is no, that's not. The one which is on the middle. That one. Made by the teak wood. The original door? Yes, from that time. So it's the handyman. Because Zanzibar, we are very famous also for the carving the door. So business with wood everywhere. Yeah. So when we get to the stone town, you can see many doors and a very popular, very nice door. Because that time, the people, when they want to build the building, before to build the building, they made the door. So it depends who have more money, who decoration puts. So this piece of the bridge left, because here before used to have a very big bridge. So all the dhows stopped them here, and the slave get them to the quarantine. As I told you, or to the prison. So because the bridge is here, it's too old, that's why. Left on this piece. This is the oldest slave chamber, the place where used to keep the slavery for a few days waiting for the markets. So the slavery keep them on the top here and do the shit down on the floor here. So when the water gets here and clean all the shit. So this chamber used to keep the slavery for 3 days, because the market was every 3 days. So keep them here without eating anything, without drink anything for 3 days, because a lot of people, they believe when you come here still survive, you are strong. This is the original chain. So this is the original chain. So I used to keep the slavery. Is interior original. So this favorite is not really old. You receive one. Did you toy story that the chart marsh can burn years at Barda? That years when you just yes, really, you know, you ray. But then you do it for him, so you ray. And you go to Simon Tish for a jukosa, and Simon Mendoz cake. Kukta can change it yet and victim. Po të flas për njerëzin, për kush mendon keq po si? Po ti po të mendon keq, janë më keq se ata, kështu që duhet vigjënuar për ata jo për këtë. Ne realisht do të shkojmë gjinave, nuk është se vonë. Ne kemi treguar që ne të bardhët jemi të këqind. Edhe në çështë këta janë këtu ku janë sotën për fajin ton. Nëse i përdorin jo fjalë ofenduese kanë, jo janë të këqind, jo janë të egër, jo janë sepse e para kemi qenë ne. Kemi qenë ne që i kemi detyruar, kur them ne. Jo, e përjetova vërtet shumë, më vjen qaj, tani vjen ti përqafoj gjithë këta. Sa tortura shkon. Jo, janë shumë.
edhe për çfarë arsye vetëm se kanë gjurë në lëkurë ndryshe. A few moments later. Sot ishte me vërtet një ditë fantastike, u kënaqëm shumë, mësuam shumë, u preka shumë realisht nga gjithë gjërat që mësova, që ndjeva i preka nga aftë. Në lidhje me kulturën dhe me vështirësit dhe me horroret që kam përjetuar këta si popull në lidhje me slavërinë. The next day. Mirëmëngjes. Kjo është dita jonë para fundit. Në Zanzibar. Po i vëzhgjuar natyrë, jo zakonisht shumë. Po i kem sa të bëjmë safari në blu. Është një udhëtim që të bëjmë me anijen për disa vende të bukura në vend, vende të tjera të bukura. Këtu ka goxha vende të bukura, janë safari blu e bashkë ku shkruan aty, gjithashtu do bëjmë me snorkeling edhe për më shumë të shikoni pamjet me sarë. Pastaj kur vjen deri në zbatit. A, si është, si mbaj më? Kur po që kërë? Nuk i mbaj më në vërtet. Kjo është zbatit. Vetëm një zë i diferencon zemër, nuk bëndë një diferencë shumë të madhe. Shikoni se ka i kur deti komplet. Deti është atje po që të të tëri. Sepse ka ndodhur? Kush ka ndodhur, Tomi? Ama, ka ndodhë zbatit. Pastaj në dark, në thanë që vjen sërish u deri këtu dhe deri të shkon në gati deri tek pemët. That was an easy fight. He didn't have to put it. Sapo zbritëm në... We are in Kuala Island. Kuala Island. Safari Blue. Kjo është baba tree. Staff a 5 siècle. Et t'es tombé mais encore vivant. Là on voit, t'es tombé mais c'est encore vivant. Et donc là-bas il y a la tombe de l'éléphant. Et là-bas au crocodile. Okay. Yes. There are big barbar here in Zanzibar at 5th century. It fall down but it still grow. And here we see the form of crocodile. Yeah, and there in front we see the elephant, the head of elephant. Yes. A do mund do të vall të ngjitem ndërkohë që filmoj në këtë baba tree. Atjetër që pun mundem. Ta bëj këtë gjë. Film. Sorry. Tani që po arrim të bëj këtë video, postimin e klipit ishte i vështirë, sepse kisha shumë dallë. Edhe unë ndjeva e frikësuar në shumë momente. Barka ikte, se gjitha. Ju kujtohet si ishte këtu? Vendi ku nisëm? Ja, mund të shikoni se si është. Erdhi dhe momenti, jo i shumë pritur. Është nata e fundit në Zuri, Zanzibar dhe po bëj valixhen. Gati?
çfarë që ishte. Fatmesën ne do nisëm më vonë, kështu që do jemi edhe gjatë gjithë ditës këtu në Zuri akoma, sepse nisja është në orën 10 të çerek të datës, të darkës, është gjë e mirë, bie që kemi gjithë ditën e plot. Kjo gjë na ndodhi edhe kur erdhëm, që mbritëm në aeroportin Zanzibar në 7:30, mbaruam punë shumë shpejt dhe këtu ishim diku te ora rreth orës 9:30, pra kishim po ashtu gjithë ditën përpara në plazh. Nuk ka ditë të humbur, kjo është një gjë shumë e mirë. Por si natë është nata jonë e fundit. Ka qenë me të vërtet një qëndrim fantastik, jemi kënaqur jashtëzakonisht shumë, siç keni parë nga videot. Ndërpyetjet që ju më keni bërë më shumë është ku e keni lënë Amarën. Amarën e kemi lënë në Tiranë me gjyshrit e saj, nuk zgjodhëm ta merrnim. E para sepse kemi nevojë, edhe është shumë e rëndësishme kjo gjë, që të rrim me njëri tjetrin, ne të dy, unë dhe Tomi, çifti tri bashk, fëmija shumë e rëndësishëm, e duam shumë, por është shumë një vit e pak karantinë që nuk kemi lëvizur fare të zhoti, me kishim bërë me Amarën, kishim vërtet shumë nevojë që të rrinim me njërin tjetrin, kështu që unë sugjeroj zakonisht shumë të gjithë çifteve, e di që ka çifte që kanë problem këtë pjesë, por mbasi do të bëj një video vetë për këtë gjë. Dhe po ashtu na u duk pak larg, një vend i panjohur, pa informacionin e duhur në lidhje me Afrikën, Zanzibari, kështu që nuk do rrezikoja, në thonjë ata merja, sepse nuk ka asgjë për të rrezikuar, sepse me të vërtet është vendi më friendly dhe njerëzit më friendly ku un kam qenë. Realisht, të dashur, miqësor, nuk ka fare rrezik, të paktën kjo është ky informacioni që na dhan të gjithë njerëzit me cilën folim këtu, edhe vendasi dhe Sulejmani, miku jon taksist i cili na shpjegoi që nuk ka thuajse fare krime, aq më shumë probleme me turistët në vend, kështu që një big up për Zanzibarin dhe një super rekomandim. Tani Lilis të bëj valigjen, urrej të bëj valigjen kur iki, kur kthehem, domethënë se kur nisem për ushim më shumë qejf ta bësh valigjen. Tani rrethë mirë se nuk ka nevojë të rishi balosësh, po thjesht merri kafe plasë edhe. Kaq. Kjo ka qenë shoqja jon për 8 ditë. Këta këtu në rrojet e plazhit me emrin Masai. Edhe rrim të gjithë kohës këtu përpara të bregut. Supozohet të mbrojnë pushuesit e hotelit, të mbrojnë në thonjza. Po këtu kalojnë shpesh edhe këtu shqipës ambulantë që ta mënyrë edhe bezdisin, sepse duhet të rikosë që e si njëra dhe këta. Janë aty edhe për të larguar, por janë edhe, ka pështype në shumë dhe si dojë atrakcioni turistik për turistët, se të shohin, janë të veshë me këto veshët tradicionale, janë shumë të mirë, të japin mua betë që tani po kërcejnë. Kima, për fatë keq, njërë telefonin të dhe bubje smarës në bisedë. Janë pandemë filma, dhe njërë edhe lajme kënë shumë gabuara dhe kur vjen këtu në këtë vënda e kuptonë se sa shumë mashtron media dhe sa dëmi bëndë njërë njërzve. Këtu nuk ka asnjë lidhje me rrezikun, këtu janë njërzit më friendly që ekzistojnë, që më flasë për Zanzibarin. Asë një rrezik mund vini pa pikën e frikës fare, nuk do t'ju rëmbej asë njëri, vetëm do t'ju dhurojnë të busqeshura, dashuri, misi, të gatshëm për t'ju ndihmuar në çdo moment. Jo vetëm brenda resortit, po edhe jashtë resortit. Krimi i fundit që ka ndodhur mund të ketë mbi 6 muaj. Është vend super i qetë dhe nuk ndodhin as aksidente me makina, që besoj janë rreziku më i madh që ne si bilanc. Sigur më kanë rriti gazet. Tu nuk ndodhin as aksidente. Jo më krime të tjera. Këtë pjesën mos e keni fare me frikë. Megjithatë, falenderoj shumë kush bëhet me rast, se ne dëgjojmë një mesazh. Po, një mesazh. Po, publikova. Zgjoj çdo mëngjes me frikën. Falenderoj edhe për këtë. Ja, falenderuam këtu. Ti lutem, mund të dalë vendi ta bëj një ditë. Ti thash një vend i bukur. Kush është kë? Kush është? Dhe ka shumë një bezdizër. Po përse qërë bëjën? Qërë themun? A? Që t'kam bezdizë ka shumë? Gëmë, po më duke të bëjën e sejë. Kusht? E ndrytë më tyri? Ja. Fadil Berisha? Po. Mi mirë. E ndrytë është mi mirë.
shpirt, kot shqetësohesh, të betohesh me mua. Shikojnë çik, ai aty ka një orë që përpiqet të bëj foto nga të gjitha anët, ja ka bër. E ka shikuar tani u kthye me kurrizë. Ka gjysmë ore aty, pra nuk e vetëm ti, janë të gjithë burrat. Po më zonë ta shohim deri ditën e fundit atë se unë s'kisha as i ditë pushim. Ai mos ka pasme, do e gjet me një. Ashtu, ha? Sa shumë po ankohesh për këtë foto që po bën. Akoma nuk kanë mbaruar. I shikon, i thot ktheu nga gjitha anët. Pas padin tim. Lera. Vazhdon akoma, okay? Okay, këtë pamje duhet ta kesh gjithmonë në mendje dhe më bëj çevi që ishte ditën e fundit, që mos më ankohesh më kurr. Sepse ka dhe më keq. Se diku është keq, po e kalove 80% në kohë. 80% punë, 20% për shimë. Po e kalove të bëhet kritike. Ti ku jetë 3%? Nga më të rëdo, më zemë përke 95%. 95%. Heroj punë. Heroj punë socialiste, 5%. Kapitalist. E mbyllëm. Unë nuk duha të ndahem akoma. Po ndahem të duket edhe nga sëzët e dhjetë, dhe më thëmë përse është persira. Jemi këtu tek dhoma e ndrimit. Ne nëmaj që kemë bërë check-out në orën 11:30, por kishim gjithë ditën për të qëndruar në hotel, pasi në probleme, për të përdurur gjithë gjërat të bënë plazhën si që dhe keni bërë. Dhe tani, tu është dhoma ku ne bure grua mi shëthua, do lemi, do në formi edhe do iki për në hotel, për në aeroport, se në hotel jemi, në më nështë. Nëse keni nevojë kur shkoni në Zanzibar, bravo Tom dhe Gjeku i tolle. Me numër dhe me foto. Me numër dhe me foto për dikë, një taksist që t'ju tregoj çdo gjë super friendly dhe t'ju ndihmoj për gjithçka, më thoni kur t'ju vi momenti këtu në koment dhe do t'ju ndihmoj me numrin e tij. Shihemi në videon e radhës.